Sí. Muito ver se calhou no campo e faz com isso. A tesoura só de sorte pereira. Muito amor por Lila. Vim à escola Kosova. Katavit registrova në kampin Faji Komica. Në këtë kamp janë organizuar shumë aktivitete të ndryshme. Një nga këto aktivitete që na pëlqen më shumë është vajtja në pishina. Ishte shumë bukur të kampi. Dhe mua më pëlqen të ku hithni në pishina. Ishte shumë bukur. Unë quhem Leo Piku, mësoj në shkollën Skënder Qaqi. Dita që më ka pëlqyer më shumë në kampin veror Faji Konica është në dita ku shkuam te muzeu. Aty u bëra një arkeolog i vogël për një ditë. Gjetëm gërmuam dhe gjetëm vazo të lashta dhe qypa. Unë jam Fiko Qiasi, në kampin veror Faji Konica mësuam të bëjmë kek me çokoladë, të cilin ja përgatita vetë prindërve në shtëpi dhe atyre u pëlqeu për shumë. Unë jam Etjen Begolli, vi nga shkolla Faji Konica në kam. Dita që më kam betur mua në mendje ka qënë kur në shkuam në pezë. Aty në ngritëm balona, më pas bëm një ndeshje futboli quna goca. Pas taj bëm një ekspertit me profesorat dhe mësueset tonat të fizkulturës. Miru pafshim, shihemi herës tjetër. Jam Ester. Në kampin veror Faji Konica unë jam kënaqur shumë sepse kemi bërë aktivitete nga më të ndryshmat, por shumë interesante ishte edhe dita e filmit, ku ne kemi parë filma shqiptar, të huaj dhe dokumentarë.